në studion bashkohet Herida Duro, drejtore përgjithshme e turizmit, Ministrinë e Turizmit. Mirëseerdhët. Në fakt, këto lajme janë edhe përgjithsinë në të njëjtën kohë, apo jo, si prisni ju, çfarë impakti kanë? Në fakt, ne jemi në komunikim të vazhdueshëm me shumë entitete dhe organizata tuaja dhe veçanërisht me organizatën botërore turizmit, të cilët prej vitesh tashmë i kanë sytë nga Shqipëria dhe kjo për arsye që çdo muaj ne presim që të jemi në listën, në kryesimin e listave të dhënave të tyre. Nuk ka ndodhur rastësisht e gjitha kjo, jemi e prisnim këtë arritje, sepse Shqipëria ka treguar në 2-3 vitet e fundit një rritje të qëndrueshme, një rritje progresive mbi të gjitha, por edhe të gjithë tregjeve nga cilët ne presim në fakt turist, dhe në disa prej renditjeve kryesore, Shqipëria nuk ka qenë vetëm, nuk ka rikëmbur veten e saj, të themi, në raport me vitin 2019, tashmë kjo shifër është e kaluar shumë herë edhe në raport me vitin 2022, 2023, por dhe vitin 2024 premton rreth 40% më shumë rritje të lartë në përqindje pra të turistëve të cilët presim që të vinë dhe të prekin vendin tonë gjatë këtij viti. Është shumë 40%? Është shumë, më shumë se një vit më parë. Pra kjo e ndikon tash formon atë profilin, identitetin e turizmit që ti ofron tek vendas si dhe tuet gjithashtu? Në fakt, për publikun është duket si një efekt surprizë, por në fakt nuk është e tillë. Për operatorët, për agjensi turistike të cilët në ndër vite kanë lidhur kontrata, kjo rritje tashmë është e organizuar dhe e pritur prej një viti më parë në kohën kur ata nënshkruanin kontratat për këtë sezon turistik. Që tashmë tregusit në fakt raportojnë dhe një vlerë tjetër të qëndrueshmërisë. Nuk tregojnë që ne presim një prurje të lartë vetëm në sezonin turistik. Tashmë kjo prurje ka qenë po aq e qëndrueshme sa dhe vetë rritja. 40% në 4 muajt e parë tregojnë që në fakt 40% do të jetë pritet për një vit të tërë kjo rritje e turistëve. Do të thotë llogaritë sot edhe shifrat tregojnë që çdo muaj që prej muajit janar, Shqipëria dhe në muajt në vazhdim ka pasur një qëndrueshmëri të rritjes së saj. Dhe kjo është e mirë në fakt për vetë arsyen sepse nuk kemi një turizëm të surprizës, nuk kemi një turizëm që të papritur, kemi një turizëm të lidhur në kontrata, në një turizëm të organizuar, por dhe një qëndrueshmëri shumë të mirë, e cila nuk tregon që vetëm ky vit do të premtojë dhe do të ketë një rritje të tillë, po premton edhe për vite të tjera sepse kontratat e lidhura tashmë janë në tryeza, të nënshkruara dhe operatorët janë të mirë organizuar për një pritje të këtij volumi. Kur i pyeta është shumë, në fakt të shkon mendja edhe tek kalendari turistik. Pra dihet që tradicionali është ai i verës, po ndërkohë është duke u shpërndarë dhe po krijohet dhe një identitet i fortë i turizmit edhe në dimër apo jo. Patjetër, për fat mirë Shqipëria ofron një diversitet produkteve të saj dhe të ofertës turistike që ajo ofron. Duke nisur nga turizmi kulturor, që është ai i sajteve kulturore kryesisht dhe janari pati një rritje kryesisht në këtë lloj interesi, në këtë turizëm tematik, pra të turizmit kulturor, më tej është ai turizmi agroturizmit që në fakt thellohet në territor, hyn më tepër në territor, ofron një produkt tjetër të ndryshëm nga ai i bregdetit apo nga ai malor. Këtu tregojmë vlerat tona të autenticitetit që kanë të bëjnë sidomos me kulinarinë e veçantë, me produktet lokale, mbi gjithatë dhe me festat lokale që ndodhin në sezonet caktuara gjatë gjithë vitit. Dhe në fakt ky diversitet dhe kjo larishmëri që kemi ne në të gjitha eventet që mund të bëhen, por mbi të gjitha dhe në lojrat sportive, në outdoor, në aktivitetin, turizmin e aventurës, janë të gjitha impute, por edhe aktivitete të cilat përfshijnë turistin në një përvojë unike, por dhe në një përvojë të cilin mund ta përjetosh ndryshe në sezonet caktuara të Shqipërisë ose të sezoneve të ndryshme turistike. Kjo është një vlerë e vendit tonë për arsye edhe të relievit të ndryshëm, qoftë malor, qoftë fushor, qoftë lumor. Kemi pasur momente të veçanta për Shqipërinë sepse parku i Vjosës ka qenë një nga pikat kryesore atraktive. Por jo vetëm kaq, kemi disa prej qyteteve të UNESCO-s, të cilat janë vërtet një thesar dhe zbulohen në 365 ditë të vitit. Javën e kaluar kishim një lajm që ishte mjaft interesant. Hashtag Albania në videot ku flitej për vendin tonë, pra përveç se është një reklam që në fund fundit është gjë e mirë, megjithatë flitej për aspektet pozitive dhe mbi të gjitha vlerësoi që siguria është për të vlerësuar, pra është një vend shumë i sigurt për të tjera të mirave që mund të ofrojë nga ana institucionale për fluksin e sezonit veror
besoj jemi gati, shumica e vendeve, sidomos bregdetare, kanë çelur sezonin turistik. Mund të themi që ka një bashkëveprim të jashtëzakonshëm të gjitha autoriteteve, qofshin këto publike, qofshin këto vendore dhe lokale, sidomos edhe me të gjithë tur operatorët apo me gjithë njësit biznese cilat operojnë në treg pra. Sepse në fund fundit janë ata porta pritse, por dhe porta shërbyese nëpërmjet standardit edhe shërbimeve që ata ofrojnë për gjithë turistët. E gjithë kjo masë edhe kjo organizim është kryer qytetin e kaluar, sidomos me shumë aplikime edhe certifikime që kanë ndodhur në mënyrë të thelluar muaj pas muaj nga Ministria e Turizmit, por vetëm kaq, përveç menaxhimit të plazheve, por edhe njësive të cilat do operojnë në këto harta të përcaktuara, mirë përcaktuara tashmë, qofshin këto në breg apo qofshin edhe shërbimet edhe operatorët detar që ofrojnë shërbime turistike edhe detar. Për ta janë vendosur vendbazimet, janë kryer hartat, ku mund të zhvillohen këto veprimtari detare dhe lundruse turistike, por mbi gjitha dhe rrug kalimet që të jenë gjithmonë një siguri dhe më e lartë për të gjithë turistët që janë në buzë të detit. Por jo vetëm kaq, mund të themi që së bashku me Ministrinë e Brendshme është krijuar përsëri një hashtag dhe një aplikacion tjetër, Stay Safe. Në përmjet të cilit të gjithë turistët mundet që në përmjet këti numri dhe këti aplikacioni të kentë mundur gjithdo dhe shërbimi që do të kishin të nevojshëm në 24 orë kundrejt policisë qoftë rrugore, qoftë... Por e vetëm kaq, e gjithë infrastruktura sot shtetërore, qoftë publike, pra qoftë ajo lokale, është e gjitha në një emërues të përbashkët, që është ajo e të shërbyerit në turizëm. Kemi një fat dhe një situatë shumë të mirë të cilin duhet ta përdorim, po kaq mirë. Turistët presin dhe tashmë nga një fjalë e mirë, e përquar, po nga veturistët në vitet e fundit, kanë bërë të mundur që ata në fakt të kenë pritshmëritë larta tani për Shqipërinë. Por ne duhet t'i japim edhe pritshmëri shumë herë më të larta dhe përvojës së tyre gjatë qëndrimit të tyre në Shqipërinë. Me gjithë do të kemi mundësi të tjera për të folur gjatë sezonit dhe pikut të ti turistik. Unë të falenderoj ndërkohë që ishe sot në studio për të na dhënë një e themi një skaner të asaj se çfarë pritet të jetë 3 muajsh i ardhshëm në vim. Ju falenderoj, me kënaqësi do të jem prezant.